ka një ankim nga antarët e bordet administrimit dhe mjekësit për një akt të nëzirë nga Ministre Karabina që ka bëhe me zëndimin disa antarëve. Djemë është dërguar një anket nga antarët e bordet me argumentet për kalët të cilët qëndronin në fakt akti ministres të është edhe në gjykimin tim ka dalë kundërshtim me ligjit për dy arsye. Arsye parë fakti që nuk njëhet si institut juridik zëvendësimi, pra largimi i antarëve të bordet nëpërmjet institutit të zëvendësimit nuk njëhet juridikisht. Zëvendësimi është një institut që përdoret në rastet e largimit përkohshëm të një titull mbajtës drejtë, por jo për largimin nga kursimet e tyres. Arsye e dytë është për faktin që nuk është respektuar asnjë dispozitë e kodit punës, dispozitë që parashikojnë njoftimin e punëmarrësit, sepse antarët e bordit praktikisht janë punëmarrës të Ministrisë së Arsimeve dhe të Universitetit të Mjekësisë. Pastaj ishin njoftuar, bazuar në 143 kodet punës, nuk është bërë asnjë njoftim.